para ca kohësh, ishte momenti kur ju bë atentat Gentian Betjas, para se sa të vritej, kur ju vra i vllai dhe ju plagosën fëmijët, ka qenë ora 12 e pas mesnatë, domethënë, e kishe kaluar mesnata, dhe mbije telefoni, dhe më thot, i dashurim, Aida thot, po të bije telefoni, dhe sigurisht ne kemi burime tona, dhe ai tani është mësuar me pjesën, i njeh sa numra kur bien dhe thot, po të bija i burimi. Edhe oj, thashum se isha të përgjumësh, hapja ti. Po imagjino vajta deri aty sa që i thash hapja ti, po sa vëm dot telefonin ton, tha po të bije dhe i kishë rënë 2-3 herë. E marr telefonin, çfarë ka ndodhur, thashum. Kan bërë atentat, tha Gentian Betjas. Edhe o, që thua, dhe filloj nga ora 12 deri në orën 2-3 të mëngjesit, unë merresha po me këtë histori, nuk u çova për të shkuar në vendngjarje në fakt, se isha pak pa qejf, pas sigurisht. Po punoja nga telefoni me siguri. Po punoja nga telefoni dhe për një 2-3 orë të mira unë mbyllja një telefonat, hapja një telefonat tjetër, i thoja edhe shokut tim, shkruaj edhe ti ndonjë gjë, më ndihmo pak. Edhe pastaj e pyeta, "Ore, ke problem këtë pjesë?" Se s'të kam pyetur ndonjëherë. Do të pyesja unë, por e theta. Por fati im i mirë është që ai ka qenë më herët punonjës policie dhe e kupton këtë pjesë, sepse më dashur dhe mua ta mirë kuptoj kur ka patur operacione me orë të sepse po mendoja Aida dhe ndoshta ndonjëherë duhet të gjesh ato personin që të kupton në atë punë, për te i faktit se ndonjëherë mund të mërzitet pa tjetër, se ndoshta edhe kohën e duhur nuk ja dedikon dot, por duhet bësh një pakt.